Një ngjarje e rëndë është regjistruar mbrëmjen e së martës në qarkun e Shkodrës. Një 51 vjeçar është mbytur në ujrat e lumit Buna në Shkodër. Ngjarja është regjistruar në fshatin Zus, ndërkohë që trupi i 51 vjeçarit, identiteti i cilit ende nuk bëhet i ditur, nga blutë e Shkodrës, është gjetur në fshatin Daraxhat të Dajqit, në anën tjetër të lumit Buna. Ngjarja është mësuar rreth orës 19, ku kanë qenë banorët ato të cilët kanë njoftuar forcat e policisë për mbytjen e 50 vjeçarit, I cili si pas dënave në vëndin e njarjes, bëhet me dije se kishte profesionin e peshkatarit. Në tentativ për të mbledhur rjetat e peshkut në bun, 51 vjeçari nuk ka arritur t'ja dalë dot, dhe kolegët e tij kanë njoftuar polici në pamundësi për ta shpëtuar 51 vjeçarin banues në Shkodër. Ky është rasti I tretë I mbytjeve të regjistruara në territorin e Shkodrës, duke ngritur alarmin për një sistem monitorimi të mbrojtjes së jetëve njerëzore në ujrat e lumit Buna në Shkodër.